nën Tereza të dashur miq, kemi nën takim me një prej po e quajmë mikeve të programit ton, lidhur gjithmonë me muajin në cilin jemi. Është në fakt të quajtur tetori muaj roz. Dhe kemi në studio kirurgen dhe senologen në Spitalin Ygea, doktoresh Elvira Reovica. Dashur mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Tani, larg këtyre temave të që janë bërë, domethënë sa herë vjen tetori, quhet tetori roz etj etj. Personalisht mendoj që nuk duhet të ketë tetor roz, duhet të ketë vit roz, sepse kontrolli nuk ka të bëjë me tetorin. Por është gjetë tetori, domethënë për një lloj sensibilizimi. Sensibilizim, i cili në fakt, ju si person që e prekni me të vërtet me dorë gjën, ndikojnë këto lloj sensibilizime që bëhen një muaj në vit? Aldo, ne them gjithmonë që roz duhet të jetë çdo ditë e vitit, jo vetëm tetori. Megjithatë, në tetor ne i mshojmë kësaj kësaj fushate që njerëzit të ndërgjegjësohen. Që me do thuash ka adoleshencën me gjithë. Ka efekt kjo gjë, patjetër shohim që ka efekt, nuk është më, po themi, ajo stigma për të ardhur tek mjeku, megjithëse ekziston në mas, por nuk jemi njësoj si para 5 viteve, po themi. Po pra po. Tani, e gjithë gjëja është tek informacione dhe tek ajo që i themi mentaliteti. Problemi është që kohët kanë ndryshuar, moti kanë ndryshuar, ushqimet kanë ndryshuar, çdo gjë ka ndryshuar. Duhet të presim në moshën mbi 40 vjeç për të filluar këto kontrole të gjëra? Pikërisht pse ka ndryshuar këta faktor të jashtëm, le të themi, nuk është më mosha 40 vjeç, çdo femër duke filluar nga mosha 20 vjeç dhe lart dhe gjithë jetën, duhet të bëj kontrollet periodike. Për sa kohë ke jetën dhe për sa kohë ke gjirin, kontrollet periodike duhen bërë në mënyrë të përvitshme. Mund të mos ndodhë asgjë, po e mund të ndodhë. Absolutisht, po ne jemi këtu për ta kapur në kohë, pikërisht për ta kapur në kohë që mundësitë e trajtimit dhe shanset e mbijetesës të jenë të larta. Kam parë shumë që vinë në Spitalin Ygea, do të thonë, dhe për kontrole të tjera, po që shumë të minus njëshi. Po, minus njëshi, famshëm, i radiologjisë. I radiologjisë. Tani, është çdo grua e predispozuar për kancer gjiri? Për sa kohë ke gjirin si organ, ke faktorin e riskut në mes. Kuptohet që janë edhe faktor të tjerë shtesë që e bën një grua akoma më të predispozuar. Për shembull, pasja në familje, antarëve të tjerë, trashëgimia që themi, po, trashëgimia ose pasja e geneve pozitive. Ose marrja e stimulantëve me hormone, këtë gjë duhet ta them sepse tani është në mas për shembull trajtimi hormonal IVF. Trajtimi që bëhet për infertilitetin, për mos ngelje shtatzan. Po, këto janë hormone, Aldo. Kontraceptivët? Po, kontraceptivët dhe jo vetëm, sepse nuk meren vetëm kontraceptiv. Pra, ose pilulat e emergjensës që përdore në masë. Për shembull, vajzat i përdorin një pilulë emergjense, po një pilulë emergjense është e barabartë me 22 kontraceptiv. Çfarë thua? Do të thonë ky muhabet filloka që në adoleshencë? Po, ky muhabet nëse përdoren këto në adoleshencë patjetër. Do të thënë është 100% e rasteve apo ka edhe që mund të? Jo, do të thënë nëse ti ke atë prirjen ose atë prirjen gjenetike për të bërë kancer gjiri, sepse nuk dua të them këtu që gjithë që përdorin kontraceptiv do të sumuren me kancer gjiri. Ti nëse jo. Nga një herë merret fjalën shabllone, tha doktoresha thonë. Jo, doktoresha thotë të riskun, riskun që kemi ne në mes, që absolutisht është një gjë që ne mundohemi ta shmangim. Nëse kemi mundësi ta shmangim që mos i përdorim këto kontraceptivë si karamele, patjetër që është një efekt ruajtës për kundrejt kancerit. U dashka fillu që në gjimnaz, më bëtë? Ne fillojmë dhe flasim me vajzat, nana duhet flasim me vajzat që t'i edukojmë për kulturën e për mënyrën se si duhet sille me gjirën e tyre dhe qëfar duhet të mbajnë largë për një shëndet të mirë të gjirit. Duhet marve, shpa mirë, okej, shkollat janë Tiran, dakord, ju mjekët të dilni dhe flisni, ose kush vjen të ju, ja thoni. Po ato që janë në për rrethe, në për fshatra, në për... Nga e marrin këtë informacion? Presupozohet që mjeku i tyre i familjes të jetë burimi... Gjysha se hala.
Garantoj për këtë. Po ngelit e gjysha dhe halla. Të garantoj për këtë. Par... Po kështu është, ka thënë gjysha. Jo, gjyshja thot mos e ngacmo dhe po doli mos e ngacmo dhe pastaj vinë shkallat të avancuara që janë të vështira për të trajtuar. Pi, thon dhe kështu pi lëng kështu me këtë o, ashtu, kemi dëgjuar ashtu. Jo, po kështu janë. Dyll, blete, çaj, boronice, lakër, të bardh, patjetër. Dhe këto, me këto hasemi, ballafaqohemi me mjekësitë alternative.